Faleminderit nën kryetare, nderuar minister, nga banorët e zonës dhe më pas edhe nga mediat, jemi njoftuar që si pasoj e një avarie në kompleksin metalurgjik Ferronikeli, që ka ndodhur me datën 18 qershor, sasi e konsiderushme e ujrave industrial ka përfunduar në lumin Drenica. Gjurmet e mazutit janë vrejtur edhe në brigjet e lumit. Pyetja që ndron, nderuar minister, jemi të njoftuar që inspektoriati nga Ministria e Mjedisit, Planifikimit Hapsinor dhe Infrastrukturës, pasi janë informuar për rastin, kanë dalë në teren dhe kanë marrë mostrat e ujit, duke ditur rrezikun potencial për qytetarët nga ndonjë eventualitet i ujit dhe rëndësia për reagim, më të shpejt institucional, a mund të dim se a janë në përfundim e si për analizat e mostrave të marra dhe çfarë do të ndërmerë inspektoriati i ministrisë tuaj dhe institucionet përkohëse lidhur me këtë ngjarje. Faleminderit. Ministri Aliu e ka fjalën. E nderuar deputete, për në momentin që është pranu informata, më njëherë ka ndalë në vend ngjarje zyrtarët e Institutit të Meteorologjisë të Kosovës dhe janë marrë mostrat për analizat e ujit dhe për gjendje faktike në rrjedhën e mazutit në lumin Drenica. Inspektimi ka vazhduar edhe në ditët në vijim, ku është ftu pastaj edhe policia e Kosovës, njësitë hetuese, forenzika, për hetimet dhe konsultimet me prokurorinë për hapjen e procedurës penale. Mosat kanë vazhdu në procedurë në analizat e më të tjeshme, ndërsa inspektorët kanë hartu për rezervalet të fabrika Ferroniklit, me qëtas kanë konstatu dhe gjendin faktike, e tani konform rezultateve të analizave, inspektoratit do të veproj më tutje dhe më konkretisht dje, jo është nëzirë vendimi për ndalimin e shkarkimit të ujrave, dere të këvendimi tjetër që do të apresim në bostë të analizit që e kemi njerë. Pro është marë masa që të kemi ndalim të shkarkimeve, dhe resa të mos dalin rezultatet e pleota të analizës.